e kam pyetur për personat që kanë parë afër qendrave të votimit dhe në fakt po. Dhe kur pyesim kemi parë dhe raste që personat largoheshin. Sigurisht që ne monitorojmë procesin, nëse ka dhe njerëz që mund të jenë edhe më larg se kaq, pra e kemi pak të vështirë ta identifikojmë se ne nuk kemi mandat që të hetojmë. Mandati ynë është të shkojmë në qendrat e votimit dhe të vëzhgojmë. Kështu që në këtë kuptim ne përpiqemi, pra jemi të vetëdijshëm për çfarë ndodhi në Vor dje, edhe ne vetë njoftuam vëzhguesit tanë që të siguroheshin pra që vëzhguesit tanë ta monitoronin situatën dhe sigurisht që ishim të pranishëm, megjithatë ne nuk është se kemi funksionin e mandatin e policisë. Këto janë funksione pra që duhen garantuar nga vetë vendi, pra nga Shqipëria. Kështu që nëse do të kishte një problem, nëse ka pas probleme me mos reagim të policisë, duhet besoj të ketë një reagim, pse s'ka pasur reagim në kohën e duhur, por që do të thosha ne vëzhguam situatën. Ndoshta edhe unë mund të përgjigjem pak sa i përket çështjes sa i përket raporteve në fakt dhe rekomandimeve të pa adresuara. Po, kjo është shumë e rëndësishme, kjo që thoni. Në fakt, ne e kemi vendosur edhe ne pra në raportin ton. Ajo që është shumë e rëndësishme dhe do doja ta them dhe ta theksoj. Pra këto raporte, dhe unë shpresoj në fakt që edhe ju vetë, edhe ju gazetarët të shkruani gjëre gjatë, në fund të fundit këto janë për popullin shqiptar, që do të thotë partit politike, organizatet e shoqërisë civile, kushdo që ndjen detyrën. Demokracia në fundit është e rëndësishme për të gjithë. Të gjithë duhet i marrin këto raporte dhe në fakt të veprojnë pra mbi bazën e këtyre raporteve për zbatimin e këtyre rekomandimeve. Se në fund të fundit ne jemi vëzhgues, siç u tha, por masat, veprimet duhet bëjnë nga ky vend, duhet bëjnë këtu. Dhe më duhet të them se ajo çka unë pash ishte që njerëzit, madje dhe përfaqësuesit e partive politike e marrin shumë seriozisht faktin që ne jemi këtu. Gjatë takimeve tona me ta, kemi pasur pothuajse të gjithë drejtuesit politik pra. Dhe ata na kanë bërë të qartë pozicionin e tyre. Pra raportet tona janë të rëndësishme, janë relevante për ata, ama duhet bërë diçka, pra duhet marrë masa. Kështu që në këtë kuptim mund të thosha, ju lutem. Është puna juaj. Diçka për të shtuar rekomandimet, këto të fundit dhe të tjera që do vinë nga Parlamenti Evropian, unë absolutisht që do sugjeroja që aktorët e interesuar këtu dhe shpresoj të ketë dhe konsensus të gjerë mes partive politike në parlament, pra për përmirësimin e procesit zgjedhor. Pra, kjo është një aspekt, një nga shumë aspekte që çon drejt Bashkimit Evropian. Çështje të tjera që ju përmendët, që kanë të bëjnë me korrupsionin apo me të tjera gjëra që shkojnë përtej, po themi, zgjedhjeve, sigurisht që do adresohen edhe këto çështje. Jeni të sigurt. Ky vend nuk do të futet në Bashkimin Evropian kështu siç është sot, ama ka shumë gjëra që mund të përmirësohen dhe sigurisht që zgjedhjet janë të rëndësishme. Dhe unë rekomandoj me forcë të gjithë aktorëve përkatës që t'i marrin këto rekomandime seriozisht.